Nisur në orën 10, nis sesioni I ri parlamentar. Kjo seancë e parë është kryesisht ceremoniale pasi në të nuk miratohen as ligje as vendime, por kryetarët e grupeve parlamentare do shfrytëzojnë nisjen e parlamentit për të theksuar çështjet që janë prioritet për secilën forcë politike. I vetmi ligj I rëndësishëm që pritet miratohet nga kuvendi këtë muaj është ligji që rikthen bastët online, 4 vite pasi qeveria Rama vendosi mbylljen e plot të lojrave të fatit. Por për te kalendarit normal të punimeve të kuvendit, dy reformat më të rëndësishme që duhet miratojnë deputetët janë reforma në drejtësi e reforma zgjedhore. Reformat të cilat kërkojnë konsensus mes opozitës e mazhorancës pasi miratohen me 84 vota. Për ndryshimin e ligjeve të reformës në drejtësi para një viti, është ngritur një grup pune I përbër nga mazhoranca dhe opozita, por deri tani nuk ka asë një produkt konkret. Për reformës gjithore, puna ka nisur që në vitin 2022, por Komisioni Posaçëm nuk ka prodhuar asë një ndryshim në ligjen elektoral. Për më tepër, konflikti I brëndshëm në Partinë Demokratike pritet të reflektohet edhe tek puna e këtij komisioni, pasi janë dy grupime në PD, Sali Berisha dhe Gazmend Bardhi, të cilët nuk e pranojnë Enkelejda Libejan si bashkëkryetarin e Partisë Demokratike në këtë komision. Ashtu siç ka ndodhur prej vjeshtës së vitit 2021, pritet që parlamenti të përfshihet në debate të reja se cili prej tre grupimeve në Partinë Demokratike, Sali Berisha, Lulzim Basha apo Gazmend Bardhi, duhet të përfaqësojnë PD-n në seancë. Lulzim Basha vendosi dje të jetë kryetari I grupit parlamentar të Partisë Demokratike, por ky vendim ka pak gjasa të njëjtë nga parlamenti. Kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla ka sqaruar disa herë se parlamenti bashkëpunon me grupet, jo me partitë, e u takon deputetëve të zgjedhin kryetarin e grupit parlamentar. Nëse ky arsyetim do të vazhdojë të respektohet nga kryeparlamentarja Nikolla, atëherë kryetari I grupit mbetet Gazmend Bardhi, I cili gëzon mbështetjen e shumicës së deputetëve. Nga ana tjetër, Sali Berisha u tërhoq nga ideja për të krijuar një grup të ri parlamentar, e së bashku me 8 deputetë të tjerë demokratë do të mbeten të pavarur. Në këtë situatë, duke se konflikti brenda Partisë Demokratike e betejë se kush ka të drejtën të përfaqësojë logon e PD-s, do të vazhdojë të prodhojë tensione në parlament edhe në këtë sesion.